I don't know. I can't speak in behalf of U.S. Embassy and U.S. administration concerning Serbia internal issues. But what I do know is that Nuk e di, nuk mund të flas në emër të ambasadës amerikane dhe administratës amerikane në lidhje me çështjet e brendshme të Serbisë. Por ajo që di është se marrëdhëniet me Serbin pas Banjskës janë në rënje shumë domethënëse. Mendoj se arsyeja përse Shtetet e Bashkuara ende po përpiqen të gjejnë disa zgjidhje me Vuçiç është se opozita po e thot hapur që nuk do ta pranojnë pavarësinë e Kosovës dhe kështu me radhë. Është një shprehje në gjuhën amerikane. Ai bir, por është yni, nëse më kuptoni. You know, there is expression in American language. He is a son of a, but he is our son.